ama. Mostamar baban. Babà, tu ti senti? Siamo qui in Italia, nel Roma, nel paese del re Cesare. Ma senti te, babà? Senti te? Babà. Ora cosa capo te lì? Sa roba. E kështu do t'i them babait, e kam seriozi. Kush ka për të lyer, ma? E ti s'do thot fjala të lyer. Ah, mo Gjina. Po je i vogël dhe s'ti them do t'o që kam të brenda. Neze, unë baban do t'a marrë, ma. Baba, numri që kërkoni, thot? Kam të rrë numri. Ka t'i surqizmat. Halo? Alo, baba. Jam unë, Renato, ja. As po mnje? Po jam unë, po djallë ytë, mo? Kam përfunduar në Greqi, o, baba, po. Ja, duke lyër, mbejta. Duke lyër, po. Duke... mbejtur rrugëve. Duke ngrenë bukur që m'i pëte. Po s'ka rësi. Jam unë, djallë ytë. Ne kështë më abetë në sërula. Qërë këtë qërë baban të zanë? Gjellë burda. Sërë kështë gjithë të i brashin dhe vetë mare? E vetë. Se jam kuj e kërë në duhe kërtesin, ka që të kohë për mina, tira që qekë që para dhe ti bjo fa. Me e kredibre më bapër tjesë të ratin, ka dhe tira që qekë në lë ferma me sëna. E finit dhe la partida, unë mira të zero vetë, që vidam prësë më avortë. Baba, për dy ditë më kënë në Shqipëri, bë u gatë. Nga unë Kostika Gjata, direkt për Kishën Ujgjall Television. Ja pre, do vazhdojmë me lajmin e parë. Lajmi i parë ka të bëj me papunësinë e rëndë që ka erdhur në këtë vend. Dhe pra, do të shohim kronikën e cila tregon pikun e saj. Le ta ndjekim. Na ishte njëhesesh. Djali i klan Prishës, i cili kishë mbaruar të gjitha lekët dhe kishte përfunduar duke lypu. Ja, ishte shumë bukë. E kishë marru rria, për ta bukë, ja, dhe salam. Gjanë gji njëriz kishte. Dhe pas, ta kalon, një djalosh, simpatik. Sama, bukë, do. I cili jeti qese dhe bukë. Kalon një okë, duke ngërët, dhe kalon një janë jetës simpatik. Një që kishë ndosh, por, jetës si, bukurosh. Djarin bukurosh kalon pranër, djarin të kanë pishën, dhe jetë. Uje. Gjatë dhe salami në tjaba. Tu mbaron historia, gjallë të blankizë, tani ka bukë dhe ujë, por nuk ka gjatë, asë salami. E pra, ja, ku jemi sërish këtu me komentet tonat të tjera që kam filluar të shihja dhe si jemi në komentet e sportive. Por gjithse si, do këthejmi tek një çështje shumë intrigante. Kjo është një vjedhje. Alo, pa më jepe një kronikën se se mbejta këtu se në... Pa më buri dhe otë. Okej. Do ndish një kronikën. E pra, do ndish një kronikën, thash. Pa më buri dhe otë për e kronikën. Thank you.
Ora që ta qëmë të anëgjejme, ore. Se na kuje fudëm. Po më gash fudëm. A shumë t'i maka. Çeviri ve Altyazı M.K.